publikisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Siç ka bërë. Dhe ka rreziku marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Keni parasysh që Gjermania është së përfuqi në Bashkim Evropian, korrekt? Dhe jam shumë e sigurt që kanë pas mos pajtime me SBA-t për çështje të caktuara, pa ato mos pajtime i kanë majt diskret dhe në takime të mbyllura. Edhe Republika Kosovës, domethënë unë kam shërbyer si ekspert i fushës sigurisë mbrojtjes në disa pozicione të ndryshme. Domethënë në diskutime të mbyllura mundesh me pas mos pajtime, mundesh me u pajtu, mundesh me shty më shumë, mundesh me dhënë propozime të ndryshme, po përderisa është në diskrecionin e takimeve të brendshme dhe nuk e dëmton marrëdhënien me SBA-t publikisht, e gjitha është brenda normales, brenda suazave normale. Kjo që apo ndodhe aktualisht, ku situata është leju më ardhë dhe një pikë, të sharej dhe njëherë, është leju, sepse askush nuk po argumenton këtu a është Vučići dhe qeveria serbe, ti provume me e shkatru stabilitetin në rajon. Mirë po, përderi sa qeveri tjera thash, Serbia gjithmonë ka lyp hapsir për me destabilizu, qeveri tjera jenë mundu me bot pa mundërën, që mos me kriju hapsirat e tila, edhe nëse o dosht, dhe më thonë me i bajt domet. Kjo qeveri, faktikisht, çka ka bo, është që se ka menagju situatën fare mirë, dhe ka kriju hapsirat të cilat natyrisht, Serbia o ka i shfrytëzon, është hera parë, që ne jemi kritiku publikisht prej partnerit ton strategjik që e ka mundësu pavarësin e vendit ton. Dhe kjo ka qenë fitore jashtëzakonshme për qeverinë serbe, besa dhe për agjendën ruse dhe humbje i jashtëzakonshme në aspektin e marrëdhënieve ndërkombëtare për Republikën e Kosovës. Por, nëse është kështu kaq alarmante situata siç e thani, jo vetëm ju si parti, por edhe partitë e tjera postore, si çfarë mund bëhet në një farë ose si mund të arsyetohet ky qendrim ose ky pozicionim i Kurtit? Nuk mund të arsyetohet. Sepse nuk mund të arsyetohet. Qëllimi thotë është shtrirja e suverenitetit atje, luftimi i bandave kriminale. Është banale me ripërsërit një fjalë të tillë. Ne gjithë dëshirojmë me shtrirje suverenitetin në çdo cep të Republikës Kosovës. Gjithë dojmë i luftu bandat kriminale. Po gjithashtu me mendje të shnosh e dim që në veri të Mitrovicës situata nuk është si në pjesë tjera, është shumë më e ndjeshme për shkak të ndikimit të qeverisë serbe. Ne e dim ato shumë mirë. Dhe nuk ka zgjidhje të lehtë për veriun. Po të kishte zgjidhje të lehtë, qeveritë paraprake e kishin ngrit flamurin të partë, edhe kishin thonë, ok, flamurin po thonë proverbial në këtë rast, dhe më thonë kishin përfundu këtë situatë dhe tash e kishin marrë dekoratat për zgjidhjen e situatës. Ajo pjesë e Kosovës është më problematike, është jo reale, më thonë që nuk është, dhe zgjidhjet për atje, dhe më thonë çfarë do solucioni për pjesën e veriut të Mitrovicës, duhet me qenë solucion shumë i menqër, i mendu mirë, duhet me pos durim, duhet me shku me hapat sigurt, dhe më mirë është me shku me hapat vegjel për para, se sa me ungut e me u këthy, dhe më thonë, disa hapa propa. Kjo, dhe më thonë, kjo që ka ndodh e ka këthy Kosovën atje në pikën zero. Dhe kjo është patkecisht merit të kësoj qeverie. Sepse ka edhe dislokim trupave të shtesë NATO, sa mund vije pra të rreziku që të kthehet totalisht në protektorat ndërkombëtar ose në kompetenca shumë më të mëdha KFOR-it të marrë. S'po du me spekulu në forma u gurzeza për të ardhmen, mirë po. Me sigurinë, apo jo? Mirë po, është kthim mbrapa fakti që progresi në aspektin e integrimit të shtetasëve kosovarë të komunitetit serb, dhe më thonë, është kthim mbrapa, jenë jashtë institucioneve, është e vërtet që ata kanë dalë, mirë po ideja është me imbojt aty, jo me ilon me dalë. Prap, ideja është me kryu hapsirë që ata më s'pe dalë. E dyta është, momentin që forcat e NATO-s duhet me imbrojt, qytetarë duhet me imbrojt policinë e Republikës Kosovës, atëherë ti çka po bën? Publikisht po dëshmon që si e joft me shtrin fakt rendin dhe ligjin atje. Dhe shumë ma keq me provu e me dështu, se sa mës me provu fare. Dhe më thonë, duhet me shku me hopa sigurt. Nëse donë me realizu diçka, edhe donë me dalë fitimtar në anën tjetë, duhet me qeni sigurt, cili është rezultati. Për me qenë i sigur cili është rezultati, nuk mundesh me e bo vetë. Dhe më thonë, një vend i vogël si na nuk mundet me bo vetë, mundet me bo vetëm për mes partneriteteve. As mund për shtetet Kurti, pra, sepse duke, po thënë që edhe kam betë realisht i vetëm. Opozita, kondër Edi Rama tashmë, kondër bashkësia ndërkombëtare, kondër është vetë vendosja dhe Kurti vetëm. Në këtë betej, si që ata thonë, pra, kondër bandave kriminale, kondër
Serbisë, kundër Rusisë. Po, kjo është rreziku. Kjo është rreziku që domethën prapo ka vazhduar me një propagandë, me një narrativ që domethën ai është heroj edhe o ka provon me shpëtu shteti.